Parkimet dyshe në rrugët e Tiranës janë kthyer në një makth për drejtuesit e automjeteve dhe jo vetëm, ato janë një nga burimet kryesore të krimit të trafikut në kryeqytet, por edhe të aksidenteve. Për të parë më shumë dhe për ta treguar situatën, do të lidhemi drejt për drejt me kolegen Sonila Musaj. Sonila, përshëndetje. Shëndetje, në fakt ashtu siç e thate dhe ju, jo vetëm parkimet dyshe, por edhe parkimet vende pa vend që drejtuesit e mjeteve vendosin makinat janë kthyer në një shqetësim të madh për kalimtarët, por edhe për drejtuesit e bicikletave. Shohim pas meje, pikërisht në këtë vend ku jam, kemi dy makina të parkuara në rrugë ku drejtuesit e mjeteve nuk janë aty. Për gati 10 minuta që ndodhem këtu, asnjëra nga makinat nuk ka lëvizur, duke bërë kështu që automjetet e tjera të devijojnë rrugën, por edhe të shkaktojnë trafik, por edhe burim aksidenti. Duhet të theksojmë se ka qenë ish ministri i brëndshëm, Sander Lesha, i cili është shprehur që parkimet dyshe apo parkimet jo në vendet e duhura duhen luftuar si një virus. Por çfarë ka bërë policia rrugore pas kaq kohësh, deklarat nga ministri Lesha, ish ministri Sander Lesha, situata vion të jetë e njëjtë, jo vetëm këtu ku ndodhemi, por në çdo aks të kryeqytetit shikon drejtues të automjeteve të papërgjegjshëm, të cilët vendosin makinat e tyre t'i parkojnë në vende ku bllokojnë qarkullimin, por dhe ndonjëherë pra parkojnë makinat e tyre dyshe duke shkaktuar kaos, dhe kjo është edhe një problem i madh edhe për drejtuesit e mjeteve, pasi duhet ta theksojmë se jo çdo drejtues mjetesh është i pandërgjegjshëm. Duket se policia rrugore ende shumë larg këtij misioni, pasi vijojnë që të jetë prezent problemi shumë i madh dhe shqetësues për të gjithë, parkimet dyshe, por edhe parkimet në rrugë kalimi që bllokojnë rrugën duke shkaktuar dhe trafik. E qartë, kjo është situata në vijë të përgjithshme. Faleminderit Sonila për detajet që përcollën në studio. Punë të mbarë në vijim.